Partia Demokratike dënon me ashpërsi deklaratën e policisë shtetit si një deklaratë që nxit dhunë dhe nuk I shërben stabilitetit të vendit. Qeveria ilegjitime që qëndron në pushtet me votat e blera nga krimi organizuar, dezinformon dhe mashtron opinionin publik për qëllimin e protestës së opozitës. Dhuna nuk është dhe nuk do tjetë kur qëllimi dhe as mjeti I Partisë Demokratike. Deklaratat e policisë së kapur nga krimi janë një sajes e neveritshme që synojnë përplasje, konflikt dhe frikë tek qytetarët. Partia Demokratike ka thirrur sot në protestë të gjithë qytetarët kundër dhunës për Shqiprinë si gjithë Europa. I sigurojmë qytetarët se Partia Demokratike është e angazhuar vetëm për protestë paqësore. Partia Demokratike është parti e lirisë dhe vlerave europiane dhe euroatlantike. Ajo ka refuzuar dhe refuzon dhunën dhe bashkëpunimin me krimin për të ardhur në pushtet. Dhuna është mjeti kryesor me cilin Edi Rama mban pushtetin, duke goditur qytetarët e pambrojtur. Është Edi Rama, ai që nxorri me gaz lotësjedhës nga shtëpitë banorët tek bregu I lumit, që kërcënon banorët e Astirit me shkatrimin e shtëpive, që ka futur në burgje mbi 10.000 qytetarë që nuk paguajnë dot energjinë elektrike, që u ka hequr bukën e gojës, mira të tjerëve. Ky është zemrimi në rritje I mira e mira I qytetarëve të poshtëruar dhe dhunuar nga regjimi kriminal I Edi Ramës. Partia Demokratike është e vendosur. Asnjë hapas për të drejtën themelore të njerëzve të lirë, votën e lirë të pandikuar nga krimi dhe korrupsioni, njësoj si që ndodhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Britani, në Francë, Gjermani dhe kudo. Protesta tona I shërbejnë vetëm këtij qëllimi. Ripërsërisim sot apelin ton drejtuar qytetarëve që pavarësisht provokimit kriminal të drejtuesve të policisë shtetit që do të kenë të njëjtin fat me atë të Edi Ramës, duhet të mbrojmë punojësit e thjeshtë të policisë të cilët kanë të njëjtat halle dhe probleme me secilin prej qytetarëve që dalin sot në protestë. Skenarët kriminal të Edi Ramës, pengimi I të drejtës për protestuar, dhuna dhe terrori mbi protestuesit nuk kanë për të na ndalur. Betejë ajo është për standardet dhe vlerat europiane, prandaj ka bashkuar shumicën ndërmuese të shqiptarëve të ndershëm. Të dashur bashkëqytetar, regjimi në grahmat e fundit është I tmerruar. Bashkimi I sotëm do të jetë madhështor. Fundi I modelit të qeverisë së Avdylajve është më I afërt se kur. Të gjithë, si asnjëherë të bashkuar sot në orën 19:00 për t'i dhënë qartë dhe prerë qeverisë ilegjitime të banditëve verdiktin se shumica e bashkuar e shqiptarëve nuk e pranon kurrë pushtetin e marrë me dhunë dhe të bërë njësh me krimin e organizuar. Të gjithë bashkë, sot në orën 19:00 për Shqipërinë si gjithë Europa. Faleminderit.